Dashur miq të bibliotekës, mirëmbrëma. Do të flasim sonte për librin A njeza nuk u zgjua, një libër për dashurinë dhe për tragjedinë, një libër për bukurinë e gruas si laku i një trikëmshi. Kam ftuar autorin, Presh Zogajin. Zotë Zogaj, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirë se gjetëm, faleminderit. Pasi kemi folur në dy intervista paraherëse në bibliotekë për poezinë, pra kemi folur me poetin, është rradha tani për të folur për prozën, nxitur nga libri A njeza nuk u zgjua. Çfarë bën një poet, të lidhur fort me poezinë, një poet që shkruan vazhdimisht dhe intensivisht poezi, ti drejtohet her pas here dhe prozës. Sigurisht që A njeza nuk u zgjua nuk është libri juaj i parë në prozë. Megjithatë ju identifikoheni thellësisht me poezinë. Po sa po e thatë dhe ju që un jam një nga ato krijuesit, bëj pjesë në atë grupin e krijuesve që kanë shkruar paralelisht që prej fillimit edhe prozë edhe poezi. Në periudha të caktuara ka parakaluar poezia edhe për shkak të numrit të librave, që në poezia janë më shumë, po edhe për shkak të vëmendjes së kritikës, së gazetarëve të kulturës, edhe të çmimeve letrare. Edhe të raportit tim ndoshta me lexuesit më shumë, si më thënë, jam njohur dhe jam pranuar si poet dhe kjo më ngzon shumë edhe sikur të mos kishte asgjë tjetër për posë kësaj. Por proza ka qenë gjithnjë bashkulltare me mua në krijimtarinë time të gjithë këtyre viteve. Dhe pra i përgjigjet raportit që kam unë me letërsinë, besoj se i përgjigjet asaj se cili ka qenë kontakti i fillimit me letërsinë. Unë që në fillim kemi lexuar poezi, prozë, nuk i kemi ndarë, më thënë, edhe lexuesi kur kontakton me letërsinë nuk i ndan ato. Edhe kur fillon të shkruan, i shkruan të dyja, është edhe një nevojë për të thënë më shumë gjëra, për të thënë gjëra që poezia nuk i thotë. Do sigurisht që proza ta jep mundësinë që të shprehësh, për zhvilluar teme, për të thënë gjëra që duket sikur poezia ka një specifik, natyrisht që ka gjëra që i thot poezia dhe si i thot proza. Pra është një nevojë për të pasur të gjitha mjetet në dorë për të shprehur. Për të shprehur, thellë është vetëm kjo, për të shprehur. Por edhe për një nevojë për një komunikim më të gjerë me lexuesin, sepse proza lexohet dhe më shumë. Në qendër të librit është një vajzë e bukur, një vajzë jashtëzakonisht e bukur. Është një lloj bukurie që vret, edhe pse jo në kuptimin migjenian, është megjithatë një bukurie që vret, po që se do t'i referohemi subjektit ngjarjes dhe fundit, sidomos fundit të librit. Si e gjykoni ju peshën e bukurisë së një gruaje? A është ajo vështirësisht e menaxhueshme kur kjo është ekstreme? A është peshë që të mbyt që të vret? Bukuria e gruas është një, thuash, një dhunti, edhe është një pasuri e madhe e jetës. Imaginojmë të kundërt se sa e varfër do të ishte jeta pa bukurinë e gruas. Bukuria është e gruas, është një nga gjërat më të mrekullueshme të jetës në tokë, të jetës njerëzore në tokë. Natyrisht që ajo është turbulluese dhe e gjithë letërsia e ka se me bukurinë e gruas në qendër si të shumë subjekteve dhe të frymëzimeve, si një motiv që trondit, turbullon, leviz gjërat. Edhe besoj se bardhësit e kësaj bukurie, në rastin konkret, gratë kanë gjithnjë një, sa që janë të lumtura me besoj unë, me të qenit të bukura, kanë edhe këtë problemin e menaxhimit të bukurisë, sepse ato gjithnjë vjen përballë një mjedisi që është gjithnjë në vibrim për kundrejt bukurisë. Po vibrimin do thar gjë më e butë, po ka pastaj edhe një mjedis që tjetër që si thua se merr në shënjestë bukurinë për ta patur, domethënë në një mënyrë edhe vulgare, siç kemi për ta bler, për ta përdorur, për t'u shquar, për t'u evidentuar përmes raportit me një femër të bukur. Çfarë karakteristikash kanë këto mjedise që e përdorin, e keq përdorin bukurinë? Se tek e fundit bukuria është nuk ka gjini, bukuria është edhe maskullore, po problemi qëndron tek bukuria femërore. Karakteristika e këtyre mjediseve besoj se është standarde, domethënë në çdo nga koha në kohë, nga sistemi në sistem, që ose duham të afusim letërsinë në një sistem, është rivaliteti i pushtetit në një farë mënyrë. Dhe më thënë, pushtetit i bukurisë për balë pushtetit të paras, ose pushtetit politik, pushtetit.
Dhe ky është një lloj, po themi edhe trekëndshi, dhe gjithmonë ka një ka si thua tension mes këtyre pushteteve. Natyrisht pushteti i bukurisë është pushtet estetik, do të thënë është pushtet i bartur si dhunti edhe e natyrës edhe e mund të themi edhe providencës. Ndërsa pushtetet e tjera janë pushtetet fituara në rrugë të ndryshme që ata si thua gjithnjë tentojnë që ti mbi vendosën ose ta kenë të nënvendosur pushtetin e bukurisë. Kjo është marrëdhënia dhe kjo ndodh kurdo. Kurdo. Edhe sot, edhe në ditët tona, ju e shikoni që bukuria gjithmonë është në tentacionin e atyre që kanë pushtet, atyre që kanë paran, është e vjetër kjo, nuk është e re. Natyrisht që ka dhe pastaj edhe marrëdhënie reciprociteti, sepse bukuria i përgjigjet bukurisë maskullore dhe anasjelltas. Nga i herë ka burra virtytshëm që nuk është nevojshme të jenë si femra, por që me virtytet, me suksesin e tyre janë zotrus, ose që thush janë pjesë, ose pranuar nga bukuria femrore. Kamësa duket ju doni që të bëni një dalim midis bukurisë femrore dhe bukurisë maskullore. Bukuria maskullore nuk qëndron tek, nuk është estetike, është më tepër ka të bëjë me virtytet, me moralin, me... Është e gërshëtuar për mendimin tim, por simboli i bukuris është femra. Femra është e bukur. Femra është e bukur në gjithë korat. Natyrisht që mashkulli gjithashtu, edhe për mashkullin përdoret epiteti i bukur, por si thua përshkrimi i bukurisë mashkullit është tjetër gjë. Do të thënë nuk është i njëjtë me përshkrimin e bukurisë femrës. Është edhe aspekti fizik, por në një mënyrë tjetër, por janë virtytet, janë cilësitë e tjera që të lidhura bashkë me bukurinë ose me pamjen fizike, e plotësojnë figurën e një mashkulli ideal. Jo se femra si mjafton vetëm bukuria fizike, sepse edhe femra duhet ketë atë shkëlqimin që thotë Platoni, që shkëlqimi i brendshëm, që thelpsisht është intelekti, si më thëmë. Edhe femra duhet të ketë edhe format, harmonin, e përsosur, ose bukurin, të harmonizuar me intelekti, me shkelqimin. E shkelqimi që i jep jetë, e bën shumë atraktive bukurin. Një bukuri pa intelekt, dhe më thëmë, dal nga dal, humbet, fuqin tërhejtë, se për mendimin tim. Shkëlqimi i brëndshëm, në fakt, është karakteristike personajëve të këti libri, edhe në kuptimin e parë të fjallës, edhe në kuptimin tjetër të fjallës, një shkëlqimi zi, një shkëlqimi erët, pra personajët shkëlqejnë, vezullojnë, duke qënë me gjithë karakteristikat e tyre edhe pozitive, edhe negative. Interesant në këtë libri është fakti që duke rëfyër një ngjarje me gjithë detajet e veta, duke të reguar për një kohë dhe për një vend caktuar dhe për disa personazhe, ne kemi mundësin të futemi, të depërtojmë në brendësinë e psikes së njeriu. Dhe kjo është e jashtëzakonshme për një vepër letrare. Ne do fillojmë, do hymë brenda të flasim për librin me detaje, por përpara se shkojmë atje, dua edhe një pyetje tjetër. Të përgjithshme që ka të bëjë me tragjedinë dhe dashurinë. Unë thashë në fillim që ky libër është një histori dashurie dhe tragjedie. Ama nuk është fjala që tragjedia është pasojë e dashurisë, pa nuk është dashuria që e provokon tragjedinë. Dashuria dhe tragjedia ecin në dyshina paralele dhe nuk kanë pika përkimi. Ju thonë dikun libër që dashuria s'ka qëllime. Çfarë qëllimesh e provokojnë tragjedinë apo rrethanat, kushtet, pra nuk janë asërish qëllimet as në këtë rast? Po, libër ka shumë fjali, sentenca për dashurinë, sepse si që thatë ju është edhe një libër që edhe për dashurinë, ka edhe një linjë dashurie që bile ka disa gazete që i kanë vënë dukje këto sentencet për dashurinë, dhe vërtet dashuria nuk ka qëllime, ajo është një gjë për te logarive, për mendimin tim. Kurse tragedia vjen si pasojë një ndërlikimi të jetës e personazhit të librit që është Anjeza, që në evoluimin e vetë ky ndërlikim prodhon një fund tragjik. Dhe këto janë, si thua, fundet tragjike në letërsi, sepse ne kemi tragjedi ka një jetë
lloj-lloj, ka dhe aksidente automobilistike, tragedi janë dhe ato, edhe vrasja në luftë është një tragedi. Por në letërsi, edhe në dramë, tragedia vjen si pasojë një evoluimi të një ndërlikimi që e prodhon atë në mënyrë logjike. Dhe këtu tragedia është pikërisht ajo që përmendim fillim, që këtë tensioni mes pushteteve, kryon tragedin e asaj që është bardhë se pushtetit Bukurisë, që në këtë rast rezulton më dobët, si më thënë, edhe në një kontekst shoqëror të caktuar. Zakonisht, tragedi tila ndodhen edhe në, edhe sot, edhe në kontekste të shoqërisë hapur, mund të rezultoj pushtetit Bukurisë është i dobët. Aqë më shumë në një kontekst ku o kam vendosë unë, ku është si më thënë, edhe një tragedi që reflekton edhe atë që perceptohet si shans unik i femrës. Vetë femra, vetë a njëzat, si më thënë, shtyhet drejt këti ndërlikimi, po themë, që besoj se jepet në mënyrë në shumë plogjikshme dhe me detajet imta, sepse e percepton shansin e vetë si shans unik. Nuk kemi hyrë ende. Në thë sot, një femër nuk ka arsye që ta perceptoj një shans që jepet njëtë si shans unik, sepse besoj se jetojmë në shoqërinë e shanseve të shumta, jo të shansit vetëm. Dhe kjo e justifikon, në më thënë, perceptimi shansit unik, i jep si kuptime dhe tragedisë konkrete. Me gjitha të tragedia në përgjithsi, i intereson letërsisht më shumë se sa gjithçka tjetër, a është e vetëdijshme zgjedhja që bën autori për të drejtuar drejt një tragjedie, për të shkruar për të dhënë një fund tragjik librit? Jo, besoj se nuk është qëllim në vetvete, bile un kam pas edhe dilema për fundin e librit, sepse në një farë mënyrë autori paradoksalisht është edhe si thua demiurgu, krijuesi i personazhe dhe i vepër paradoksalisht. Kështu ndodhë, por do thoshë paradoksalisht kuptimin që ai në mënyrë arbitrare mund të japë drejtimin që dëshëronë, si thoshë. Por në fakt, gjarive. Mundet? Por besoj se autori nuk duhet tjetë arbitrar, dhe më thënë, duhet i lejë në gjare që të rjedhin. Bile, besoj se kjo është një nga cilësit e libri, mund të themë, që unë nuk ndërhyj shumë në atë rjedhën e ngjarjeve, ndërhyj vetëm në atë që ngjarjet të rjedhin në logjikën e kohës kur kanë ndodhur, sepse për ndryshe do kishte një defekt madh vepra, do kishte arbitraritet dhe artificialitet. Dhe nuk ndërhyj, dhe pastaj duke e parë ngjarja shkon vetë vetiu drejt kësaj mbyllje, drejt kësaj tragjedie. Pra janë, është fiziologikisht, dhe më thënë, në mënyrë fiziologjike ngjarja prodhon një fund tragjik. Dhe zakonisht edhe tragjedi që romanet që kanë këtë fund tragjik, pak a shumë tragjedia vjen si një gjë e pashmangshme. Nuk është një zgjidhje autorit apo një paraprakim i autorit. Edhe të romanet ku femra vdes në fund. Vjen në mënyrë logjike, na vjen shumë keq, trunditemi, disa dhe qajnë, por është jeta që e prodhon, është vërtetësia jetësore e ngritur në rangun e vërtetësisë artistike. Por para se të vazhdojmë më tej, dua të bëj një, si thua, përmbledhje të shkurtër të subjektit, pa e dekonspiruar, në mënyrë që të kemi një bazë mbi cilën të flasim. Të dashur miq, Anjeza nuk u zgjua është historia tragjike e një vajze nga fshati. Ajo është një fshatare e bukur, madje jashtëzakonisht e bukur. Ajo përpiqet të qëndrojë në ekuilibër midis mendësisë në cilën është lindur dhe është rritur, dhe dëshirës së saj për të jetuar jetën e saj e lirë, ashtu siç do ajo. Dëshiron të bëhet aktore. Ka qenë në një lidhje dashurie me një djalë të fshatit, Davidin, por në mënyrë të njëanshme lidhja është ndërprerë. Davidi ka qenë ai që e ka prishur lidhjen, edhe pse nuk ka rreshtur së dashuruari Anjezën. Anjeza, siç thash, është shumë e bukur, e ka humbur konkursin e parë për dramë. Megjithatë, dhe dëshiron me çdo kusht ta fitojë, kërkon që të ndezë drita në fund të tunelit të saj, kërkon që të dalë nga jeta në cilën jeton, kërkon që të shkëputet nga fshati. Nuk do të jetë një fshatare tipike, nuk do të punojë siç punojnë të gjithë fshatarët e tjerë në fush.
Për të arritur qëllimin e saj, për të fituar konkursin herën e dytë, ajo vendos të përdor bukurinë e saj. Është e vetëdijshme që kjo është e rrezikshme, është e vetëdijshme pra për rrezikun që edhe mund t'i kanoset. Djem të cilët kërkon ajo të mbështetet, janë të veshur me pushtet. Ata abuzojnë, e përdorin pushtetin e tyre, abuzojnë me bukurinë e Anjezës, e përdhunojnë Anjezën. Më tepër se sa një përdhunim fizik, është një pesh, një tronditje në psiken e vajzës e cila nuk e përballon dot. Paka shumë kjo ishte subjekti, unë shpresoj që të mos kem konsumuar, dhe në fakt nuk e kam konsumuar, sepse këtu ka një pafundësi, ngjarjesh, personazhesh, që mund të zbulohen vetëm duke u lexuar. Zoti Zogaj, ka një lloj letërsie për të cilën vendi dhe koha nuk përcaktohen, që do thotë nëse letërsia është cilësore, është e mirë, kjo rrëfim, pra ky libër, është i përjetëshëm, pra mund të ndodhë historia, mund të jenë personazhe të çdo vendi dhe të çdo kohe. Ka një lloj tjetër letërsie ku vendi dhe koha përcaktohen, po pa e bërë gjithsesi historinë të përkohshme, pa e vdekur atë historinë, atë vend dhe në atë kohë. Mund të lexohen duke qenë se hidhet dritë brenda njeriu, pra drama zhvillohet së brendshmi, pavarësisht vendit dhe kohës, ajo dramë mund të zhvillohet edhe në vend edhe në kohë të tjera. Mendoj që ky është rasti i librit tuaj Anjeza nuk u zgjua. Libri juaj zhvillohet në kohën e diktaturës. Tek koha dua të rrim, tek diktatura dua të rrim. Në që mënyrë ju ka ndihmuar diktatura për ta rrëfyer historinë e Anjezës, për ta çuar në skaj tragjedinë e saj? Po, ky është një roman ku ngjarjet vendosen në kohën në mënyrë precize, në vitet e fundit diktaturës, do thosha, në vitet 80 84, 85, 86, deri në 88. Dhe ka rëndësi edhe kjo të nënvizohet, sepse vetë diktatura në shtrirën e saj nuk është kaq homogjene sa që bëjmë herë pas here. Do të them, edhe ata që kanë studiuar, ata që kanë jetuar po e dinë se diktatura ka pas shumë oscilacione, ka pas periudha liberalizmi, pastaj periudha të kthimit sektarizmit, e me radhë, dhe kjo është një periudhë pak ndryshe, kjo periudha që referoj unë është një periudhë ku ka një tendencë, një përpjekje, domethënë për më shumë liri. Por ka rëndësi të shpjegohet sepse në kornizë ajo është prapë brenda vetvetes, domethënë se është korniza që në një farë mënyrë justifikon ecurinë e ngjarjeve, sepse ngjarjet nuk mund të dalin jashtë shtratit që përcakton pikërisht ajo kohë, ndryshe do bënim një, si që thash edhe pak më parë, një gabim shumë të madhë, letrar, dhe jo vetëm letrar, dhe historik. Ajo është një kohë që unë e kam jetuar, paka shumë është, vetë roman është një histori, mund të themi, e brezit e ri të 10-vjeçarit fundit diktaturës, dhe ka disa njerëz, këtu disa lexuese dhe edhe gazetarë të njohur të kulturës që e kanë vënë duke këtë, që ky është një tablo e rinisë së atyre viteve. Pavarësisht se ka një personazh, një ngjarje, një subjekt, por është më e gjerë. Sa më kanë ndihmuar. Ajo vetë diktatura mua s'më ka dhënë ndonjë ndihmë, por janë ngjarje që vijnë nga ajo kohë dhe kemi mundësi që ti lexojmë sot edhe t'i pasqyrojmë si që nuk do t'kishim mundur t'i pasqyronim letërsi në kohë reale, kur ka ndodhur për shkak të pengesave të metodës letrare të kohës. Unë, ndërkohë që lexoja librin, kisha një përfytyrim timin. E mendova diktaturën, më ka ndodhur dhe me një rast tjetër, këj me një libër të Mimoza Hysës, Bjet e Generalit. Edhe ajo ka ambientuar ngjarjen në kohën e diktaturës, në vitet 80, edhe pse flet për të brendshmen e njeriu, pra ngjarja sërish, drama sërish zhvillohet në brendësi. Dhe unë përfytyrova një lloj mikroskopi gjigant. Ne të gjithë e dimë që mikrobet ekzistojnë, po për t'i parë ne na duhet mikroskopi. Dhe befasohemi nga ato format e çuditshme. Po kështu, ndoshta dhe diktatura i shërben shkrimtarit si një lloj mikroskopi për t'i zmadhuar për masat e asaj gjës që do të tregoj, për t'i çuar në ekstrem që t'jenë dhe më të dukshme, më të dallueshme për lexuesin, perceptimi im ky. Kjo ndodh në interesi për letërsinë, letërsia fokusohet dhe kërkon që ta zmadhoj objektin tek i cili fokusohet, që të
të përcjellë, dhe më thënë, një impresion më të fort të këlezusim. Kjo është normal e në letërsim, po unë nuk jam tendencios në këte pikë. Nuk kam tendenciozitetin për t'i parë gjërat, për t'i zmadhuar. Bile, unë në fëtha kam të pruar me një qëndrim të ndryshëm, dhe më jam kritik ndaj konformizmi të ri, që karakterizon një pjesë letërsi sot, me që i merë gjithë personajët pozitiv diktaturës, i ka transferuar, i ka bërë negativ tani, gjithë personajët negativ të letërsisë së sajkoj i ka bërë pozitiv tani. Unë shofë që letërsia është për te këtyre. Letërsia ka të bërë... Kjo që thoni ju është letërsi skematike, dhe unë besoj që nuk bëhet fjalë për raset e autorve të mirë që kemi në edhe libreve të mirë. Dhe unë bëhet ndoshe rast për fjala për atë pjesë që... është një tendencë, mendoj se ka është një tendencë. Shikoj që ka një tip e quajmë konformizmi i përmbysur. Megjithatë, kjo është jashtë librit tim. Për të ndajtë, për të qëndruar tek libri, e thash pak më parë që unë nuk jam tendencioz, sepse besoj se tendenciositeti e vret letërsinë, përpiqem të, si thua, të jem realist. Dhe ngjarja subjektit të lexohet si një gjë që edhe për ata që nuk e dinë ose s'kan dëgjuar për të, besojnë se kjo është një ngjarje që ka ndodhur. Edhe nëse s'ka ndodhur realisht, ndodhet, mund të ndodhte dhe ka ndodhur në vetë ndërthurjen e gjërave. Në fakt ky është një libër realist. Është një ajo letërsie që duhet ta pranojmë. Është e pavdekshme, sado që bëjnë eksperiment me letërsinë, mbetet gjithmonë ndriçon si një lloj margaritari letërsia realiste kur ajo është e përmirë, sigurisht. Unë mendoj se letërsia ka të domosdoshme realizmin. Nuk përjashtoj gërshetimin e letërsisë me surrealizmin, po themi me magjinë, me aspektet me realizmin magjik që themi zakonisht për një pjesë letërsisë latinoamerikane, por thelbësisht është letërsia prej këtyre ditë kur është realiste. Dhe themi edhe një gjë tjetër, sepse shumë veta diskutojnë. Letërsia realiste është shumë e vështirë të shkruhet. Ajo jo realiste është më e lehtë. Përmes letërsisë jo realiste mund të bësh kapërcime edhe logjike që letërsia e vërtet nuk t'i lejon. Pra, kur ti i kërkon një shkrimtari, kur ti i kërkon dikujt që t'jetë realist, praktikisht je duke i kërkuar që t'jetë shkrimtar, thellë. Për të ndërtuar realizmin e librit, një shkrimtari i duhet njohja. Ne folëm për kohën, të cilën është një kohë të një pa dyshime njihni. Gjithë brezi juaj dhe brezi im e një atë kohë. Do qëndrojmë tani tek vendi. Ju e keni vendosur të çoni personazhet të zhvilloni ngjarjen në Lezhë dhe në rrethinat e këtij qyteti. Është vendi juaj, vendi ku keni lindur dhe jeni rritur. Ai duhet shkrimtarit njohje edhe gjeografikisht e terrenit që ndërton për të vendosur personazhet mbi të? Unë besoj se po. Ju besoj, po them se po. Domethënë vendi, koha, personazhet, subjekti janë një unitet. Janë, si të thuash, identiteti i veprës. Unë personalisht nuk e pëlqej një vepër që nuk vendoset në kohë dhe nuk vendoset dhe gjeografikisht diku. Ajo pasaj duke tjetër gjë, se ka refleksione... Mund t'ishe vendosur kudo, mund t'ishe vendosur në një qytet tjetër. Po, e kam fjallën që vendi plotëson, si të thuash, atë... pasaportën, po themi, të veprës, identitetin e veprës. Edhe, ne gjithë nga pëlqejnë shumë veprat ku mund të rindërtojmë, si thua është gjeografinë e qyteteve, apo të vendeve, apo të rrugve, ku kanë ndodhur. Gjëja më e keqe do ishte që një libër, për shkak kur shikon vende që s'kanë ekzistuar kur, njerëz që nuk i shef kërkun, dhe një periudhë kohë që nuk e di ku ta vendosësh. Folëm për letërsinë realiste, letërsia realiste këte e ka të, si shumë, bazamentin e saj. Nuk e di, do t'isha kureshtare dhe dhja dhe ndoshta ju keni marrë informacion se si kanë reaguar lezusit lezhjan që gjenë qytetin e tyra aty me kalan, me urën, me erën që frynë, pra është vizatuar qytetin liber. Lezhë romani është pritur shumë mirë dhe vazhdojnë
lexohet, ka plot që e lexojnë, kam pas dhe një takim shumë bukur në Lezhë për librin. Kanë gjithë atë pyetjen sepse unë atë patalanën e kam sajuar, si më thënë, midis një gjeografie reale kam vendosur. Ata duan të dinë se kush është realisht fshati. Patalana. Po unë e kam krijuar atë edhe për të shmangur referencat me personazhe, me... Edhe gjeografikisht e kene krijuar, e kene të luar. E kam krijuar në një vend aty, jo vendi... Pra është një vend real, po thjesht i kene ndryshuar emrin. Është një vend relativisht real që i kam ndryshuar emrin, po. Ju në fakt keni bërë një lloj gërshetimi midis toponimeve reale dhe emrave të trilluar. Po. Edhe pse kur flitet, sidomos kur flitet për vendet reale, e ato janë shumë të qarta dhe të shpjeguara në mënyrë të hollësishme. Gjithashtu keni bërë një alternim të emrave, personazheve të trilluar me emra të trilluar dhe kanë libër personazhe real, personazhe konkret që lezhianët i njohin. Keni Rudolf Markun, edhe pse jo mirëfillë një personazh, po ai citohet me një poezi të tij. Keni një tjetër mjek, që është personazh konkret. Apollon Gjebrejën, për shment doktor Kolkolin. Po, Apolloni është Apolloni është personazh, lezhianët e njohin. Mirat, më më përshtypje kjo përzierje, që në fakt nuk e kam hasur vetëm tek ju, e kam hasur dhe tek libri dëmtuar gjatë rrugës i Besnik Mustafajt. E kam pyetur Besnikun për këtë gjë. Pse kjo prirje? Si vinë personazhet real dhe ju futen letërsi? Shumë për i personazheve janë dhe rarë dhe tjeret, por për shumë arsye që kanë bëjnë me etikën, me mardhanjet, me vetë ngjarjet, autori ju vendos një emër tjetër dhe kërkon si thuash të shmang identifikimin e tyre me personazhin real. Ndërkohë që ka personazhe reale që nuk ndjen nevojën ta bësh këtë, sepse ose nuk jetojnë më, ose vetë libra ato janë funksion të një ngjarje që i nxjerr njerëz ashtu siç janë, edhe njerëz që nuk krijojnë probleme me autorin. Unë e kam përdorë edhe në libra të tjerë këtë gjë. Për shembull tek romani Gjyshi i Tmeshëm kam personazhe real Teodor Kekun, Remzi Lanin, kam disa. Pra ju, me sa kuptoj, përmendni me emrat real kur nuk i trëmbeni problemeve që mund të shkaktojnë dhe i maskoni? Një ndërta, një ndër. Për të mos shkaktuar probleme. Nga një herë, por është dhe një lloj, si thuash, prirje autorit për t'i dhënë edhe më shumë vërtetësi, sepse një element real, duke si kur u jep vërtetësi dhe personazheve të sajuara. Dhe me thënë, këte e kam vendre, Roberto Bolano, për më përmend një shembul shkurtimisht, ka një libër shumë bukur që ndofta ju e keni parë, Nocturne e Kilit, e titullon. Është roman shumë i bukur dhe në këtë roman, sigurisht që është fiction, por ka dy personazhe real, një ndër cilit është Pablo Neruda. Ai nuk është libër për Pablo Nerudën, ai është episodik, por kur shikon që fut Nerudën aty dhe ne dim që Kili, ka, Pablo Neruda është poet kilian, është diku në një kopsht, e shef me shpinë që po shef horizontin, pastaj kthehet, takohet me një kritik letrar, bisedojnë. Vetë prania e ti bën shumë të vërtetë dhe ato të tjere. Dhe më thënë se me sa duket instiktivisht, një personazh real është një... Gjithatë shëmbulli që dhatë është shëmbulli i një personazhi që endet midis të vërtetës dhe legjendës, sikur se janë personazhet e mëdhenj si Pablo Neruda. Ai është personazh real, është poet nobelist i Kilit. Zotë Zogaj, po flisnim për praninë e personazheve real. E me siguri që këto personazhe real sjellin me vete edhe copëta reale të jetëve të tyre. Por unë dua të rrim tek nxitjet reale të ngjarjeve konkrete për te këtyre personazheve, nxitjet reale të ngjarjeve të personazheve që kanë emra të trilluar në këtë libër. A ka në fakt nxitje reale? Ka një pjesë e personazheve kanë nxitje reale, dhe nuk janë fiction 100%. Për shembull, personazhi i Davidit është një personazh që pjesërisht unë e kam njohur. Një personazh të tillë. Personazhin e Anjezës e kam njohur pak në Lezhë, por e kam njohur edhe në... Kemi njohur personazhet apo historitë e tyre? Historitë e tyre, por që kanë shërbyer si, sepse ashtu si që ndodhë edhe me piktoret, edhe me skulptoret, edhe shkrimtaret, kanë parasysh një gjë, dhe më, kur një personazh...
në mendje, por që pastaj e mbushin. Po të ndërtuar portretin fizik dhe karakterin apo për të ndërtuar atë çfarë u ka ngjarë. Edhe atë çfarë u ka ngjarë, të janë lidhura bashkë, patjetër. Dhe këto ngjarjet, personazhet pra janë personazhe edhe real, por që në laboratorin e shkrimtarit plotësohen edhe marrin atë formë që u jep dhe vetë ngjarja. Kurse për sa i përket ngjarjeve që ata përjetojnë ose subjekti, këto janë dhe reale, por janë mbledhur edhe nga rrethet tjera, nuk janë vetëm nga Lezhë, sepse unë në këtë periudhë kam qenë gazetar të Zëre Rinis, në këtë periudhë që jap libër dhe më zhvend rasti që të njoh shumë histori. Çfarë bëni me historitë kur i mësoni, kur i dëgjoni për të parë, shkruani apo i ruan kujtesa? Shumë prej tyre i ruan kujtesa, por unë kam pas zakone që kam bajt edhe shënime, edhe ju dini që kam një kolan të qëtër me libra, si më thëmë, publicistik, që janë librat mështetur edhe të kujtesa dhe të shënimet. Në rastin konkret, bëhet fjalë për ngjarje të paharrueshme që, si thua, kujtesa i ka seleksionuar dhe s'ka nevojë të shënohen, sepse është vetë koha që i regjistron një herë për gjithmonë. Dhe, por, ngjarja kryesore, kush ngjarja kryesore është ajo tendenca e femrës për të qenë e lirë. Kjo është tema. Dhe kjo është universale, kjo ndodhë në gjithdo kohë, femra, vajza edhe në atë kohë, vajza në komunizm, që shkonde në shkollë, më thënë, jetonde me disë familjes, qofte dhe patriarkale, apo që vinde nga një traditë e caktuar, po shkolla e vendose në një tjetër mardhenje, libri, shkolla, predikohë emancipimi, predikohë, dhe më thënë, sepse duhet i dalojmë qartë, gjithmonë, qëfar është kufizim, shtypje, regjimi dhe çfarë është një përpjekje për emancipim dhe vajzat e reja, do të kishin gjithmonë këtë tendencën për të shkuar, për të dalë nga fshati, drejt qytetit, nga qyteti i vogël në qytetet e mëdha, për të shkuar në shkollë, në universitet. Ata që shkojnë në universitet në kurse, në konvikte, në aksione, e gjitha është një i përgjigjit një nevoje të brendshme të femrës për liri, për të qenë lirë. Sigurisht, me gjitha të unë të flasim konkretisht për ngjarje konkrete. Kisha prirjen, gjatë leximit dhe sidomos në fund të librit, kisha prirjen të bëja një paralele midis Anjezës tuaj dhe Ana Kareninës. Fundi tragjik i të dyjave më impononte këtë gjë. Dhe ndërsa e mendoja këtë, më kujtuaj që diku kam lexuar që Tolstoi për të vendimin për të hedhur Ana Kareninën në rrotat e trenit, e mori nga një ngjarje konkrete, pikërisht në vendin ku ai jetonte, një grua dhe madje një grua me emrin Ana, kishte zgjedhur për të vrarë veten pikërisht këtë rrugë, pra ishte hedhur në rrotat e trenit në stacionin aty afër. Dhe ky e kishte marrë nga realiteti këtë ngjarje dhe e shkroi me të fundin e tragjedisë nga më të famshmet në historinë e letërsisë. Unë nuk dua të rrim te Anjeza në këtë moment, dua të rrim tek një grua, tek një personazh shumë tronditës që e gjejmë në librin tuaj. Është një grua që qëndron midis shtëpisë së saj, shtëpisë së prindërve dhe shtëpisë së burrit. Ajo nuk do të jetojë me burrin e saj dhe kërkon të kthehet në familje. Familja nuk e pranon, nuk është dakord që ajo të ikë, të ndahet nga burri, sepse i tillë ishte mentaliteti i kohës dhe i vendit. Dhe mbetet në një tokë të ndërmjetme, as këtej, as andej, nuk ka zgjidhje, nuk ka alternativë, hidhet në gremin. Kjo është një linjë paralele që në pjesën e parë të librit, historia e Martas, që ndodhë pikërisht në Patalan, në këtë fshatin ku jeton dhe Anjeza. Dhe sigurisht që është një histori që unë e kam përfshirë në roman në funksion të vetë historisë Anjezës më vonë, që do ndodhë më vonë, është një tragjedi e femrës shqiptare, kjo e Martas. A është një tragjedi e krijuar në laboratorin tuaj? Jo, ajo është një tragjedi reale, sepse, sa po e thamë, që ajo është nuk është si Anjeza, cila shkon në gjimnazë, Patalana me qytetin e afër, paka shumë Patalana është një vazhdimi qytetit, sepse ashtu është edhe vetë konfigurimi geografik, dhe më thëni, i vendeve ku zhvillohen ngjarjet e këtij romani. Kurse rasti i Martas, që është një rast tjetër që vjen nga një zonë më thellë, nga një traditë më patriarkale, dhe më thënë nga një pamundësi për të mundur rrethanat
në cilat mbyllet jeta saj dhe përfundon në një tragedi, por është edhe ajo, është ajo se dhe dëshira jetja dhe saj për liri që e përplas me këtë fund tragik. Dhe praktikisht ajo është një ngjarje që i le një gjurmë thellë Agnezës, dhe një nga arsyet pse Agneza, që nuk thuhet, po se ka shumë gjëra në roman që duhet nënkuptohen dhe të mos thuhen, por një nga arsyet që Agneza i hedh një nga një ato hapat e vet për të mos u kthy prapa, pavarësisht se një zile alarmi i thotë zgjohu, zgjohu, kujdes se po shkel, po shkel diku që ndoshta duhet mendohesh dy herë. Duhet, si thuash, të orientohesh drejt sensit të masës, për kjo është një gjë vështirë, apo jo? Por gjithnjë është ky fati tragjik i martës që e shtyn që të mos ketë shumë dilema për të ecë përpara drejt asaj që ëndron. Kur të mos ketë më kthim mbrapa. Por ngjarja që referoni ju është një ngjarje që unë vetëm kam ndryshuar që të evitoj, si thuash, përputhjen e plotë. Me ngjarjen reale, sepse ka njerëz që jetojnë akoma, sepse letërsia nuk është vetëm përshkrim gazetaresk që mund ta përshkruaja edhe me, si thuash, me emra real. Letërsi futesh edhe tek psikika, futesh më thellë dhe për këtë arsye nuk ke dëshirë që ta thuash me emra real, sepse ti, si thuash, je pak arbitrar në këtë rast, sepse i atribuon personazhit gjëra që ai mund mos i ketë përjetuar siç thua ti. Por ngjarja është reale vetëm se kam ndryshuar formën e vetvrasjes. Me sa duket, realiteti ja kalon gjithmonë çdo lloj trillimi. Mendoj se po. Është i fuqishëm. Është i fuqishëm, ja kalon çdo lloj trillimi, letërsia ka vetëm këtë gjë që duhet ta ngrejë në lartësinë e një vërtetë artistike. Vetë realiteti është realiteti bruto i pa konkurushëm. Ne thamë që në fillim që ëndra e Agnezës është të bëhet aktore. Në që mënyrë ju ka ndihmuar veshja e Agnezës me këtë pasion? A keni pasur në mendje modelin e një aktorie, kur keni modeluar Agnezën? Pa tjetër, kemi njohur, ka ndodhur, ndodhin prapë. Është vetë, si më thënë, fitimi gradualisht i vetëdijes se të qenit e bukur, që e shtyn një femër, në është ajo të gjitha femërat, për në përgjithsi i shtyn femërat drejt ekranit, drejt skenës. Sot e themi drejt showbizit. Një grua e bukur vështirë të ndërroj të bëhet inxhiniere, për shembull. Mund të themi këtë gjë, ka që edhe ëndrojnë, në diskutohet, për në përgjithsi, edhe është e drejt në një farmire, se përsa kuptojnë që bukuria është pikërisht në ky aset i madh për cilën folëm fillim i njerëzimit të mbar, është një aspirat, do të thënë, është edhe një aspirat e bukuria, e bukura e njerëzimit. Atëherë e çon vetvetiu drejt, sepse ja kanë ushqyer dhe sepse ajo ka dhe kushirin e vet, e cila është një mësuese, një edukatore, që ajo është e dalë, nuk është një femër e mbyllur. Shoqët, gjithnjëherë kanë ushqyer që ti edhe ajo vetë duke parë filma në ato televizorin në kohës ose në kineman e Lezhës, gjithnjëherë ka projektuar dhe vetveten tek ato aktorët që i përmend disa aty që i ka si modele. Është gjë e më natyrshme dhe ne dimë plot raste që vajza bukura nga provincat kanë ardhur, kanë konkuruar, kanë fituar, janë bërë aktore. Ka një logjik të brendshme, por nuk më keni dhënë ende përgjigjen se cila ishte aktoria që ju kishit në mendje teksa ndërtonin portretin fizik të Agnezës. Jo, nuk kam pas parasysh një aktore konkrete që mund t'ja them emrin sot. Kam pas parasysh një vajzë që paka shumë, që nuk është bërë aktore, nuk u bë. Ishte, në kushira e vetë është bërë aktore. Ekzistonte në Lezhë, në fshatë, një vajzë ka që bukur të fisnike? Ekzistonte në pa tjetër. Fshatrat e Lezhës e kanë ushqyer, si thua, vetë mjedisin atje, me bukurit pa krahasueshme. Sepse Lezhë ka një specifik, bende se është, si më dhe në Lezhë, qytetit që e rrethojnë Lezhë, nuk flasë për gjitha, kanë marrëdhënie shumë të ngushta me Lezhë, është si vazhdon fshat ose fshati i vazhdon qytet. Ishu i Lezhës, Manatia, Baldreni, janë disa fshatra rreth ishullit Shëngjinit,
Deri dhe Zejmeni dhe Shënkollit, më thënë, fermat nga më të bukura të ndej kanë dalë. Ka pas dhe qyteti, sigurisht, fermat shumë bukura, por ata që e din me emra dhe kanë parasysh emrat e din që ishujt, dy ishujt, Manatia, Shënkollit, kanë pas fermat shumë bukura, që sot mund të ishin mise, dhe më thënë, Nuk ka qenë koha e tyre, kështu. Le të bëjmë një ndarje artificiale mbështetur tek personazhet e librit. Nga njëra anë është Anjeza dhe Maria, kushërirë e saj, që janë të dyja vajza shumë bukra. Në anën tjetër, janë burrat e fisit të Jakajve, pra Maria dhe Anjeza janë Jakaj. Këto vajza kalamenden midis mentalitetit në cilin janë lindur dhe rritur dhe dëshirës tyre, për të qenë të lira, për ta jetuar jetën e tyre. Ndërsa burrat e fisit mblidhen vazhdimisht në një hapësirë të përbashkët që e kanë ata, edhe diskutojnë për fatet e familjarëve të tyre, diskutojnë dhe për fatet e dy vajzave të bukura, me pretendimin për t'i shpëtuar, nuk ja dalin. Pse këta burra që teorikisht do të ishin të fortë dhe mbrojtës, nuk ja dalin t'i mbrojnë vajzat e tyre të brishta? Un mendoj se këtë marrëdhënie mbrojoni ta them unë, se mund ta thotë edhe dikush tjetër, nuk e kanë dhënë në mënyrë skematike që janë disa vajza që ndrojnë lirinë me disa burra të fisit që janë akoma në simen mentalitetin e patriarkalizmit të vjetër. Vetë ata janë, ajo është një familje e madhe. Ata nuk janë një familje që i kundërvihet emancipimit. Ata nuk përbëjnë asnjë pengesë në vetë. Ata përkundërzi ekzistojnë, pra ata duan që të jenë në rrjedhën e emancipimit sipas koncepteve të kohës, por që nuk janë koncepte regresive, do të thonë vajzat dalin, të shkollohen, të fejohen, të martohen me dashuri. Gjitha këto ato i pranojnë, ata janë si thuash se ajo organizimi tyre fisnor shprehet vetëm në atë pjesën kur emancipimi i, dhe më thënë, përplaset me disa norma traditës që nuk janë norma të negative. Si që është ajo norma e virtytit, ajo është norma pozitive, gjithmonë. Dhe norma, si themi, e mbrojtjes vajzës, si që thatë ju. Ata duket qartë aty që s'kanë se çfarë, domethënë nuk fatet jo gjithmonë i kanë në dorë, nuk kanë çfarë të fortë. Po nuk kanë çfarë të mbrojnë. Ato thjesht prania e tyre në libër është për të dhënë kontekstin ku janë rritur dilemat, se kjo ka disa dilema. Anjeza vetë, domethënë nuk është një femër që nuk e di nga vjen. Por babai i saj është pak më i emancipuar se sa të tjerët, është e njeh lirinë e vajzës. Bile ata kanë ëndër që vajza e tyre shkoi larg bashkë me nënën. Ata janë atë keq kuptimin se mos kjo është e lidhur me një nga personazhet aty në lezhë, dhe ajo vjen mirë sepse është edhe ajo, si më thënë, natyra, një lloj natyre universale që ka konformizmi me kohën. Ata janë vërtet vinë nga një traditë, por u pëlqen që njerëz të pushtetit, si më thënë, kanë vëmendje për vajzat, për trit, për rinin. Dhe u duke sigur kjo, si më thënë, është pozitive. Nuk e perceptojnë si që mund të themi sot, duke e parë nga sot, e perceptojnë si atëhere. Nuk kanë për çfarë të mbrojnë, nuk kanë çfarë, ne kemi, unë kthehem mbrapa në kohë. Nuk kanë, se këta nuk kanë se bëjnë një gjë që kërkon, domethënë këta ata vetëm mund t'i pengonin në mënyrë brutale dhe një përpjekje bëhet aty. Dhe nuk do të ishte kjo ndihma gjithsesi. Dhe kjo s'është ndihma, dhe aty ka një, sepse pikrisht nga që pyetja bëhet, siç e bëni ju, unë kam dhënë përgjigjen jo tek Anjeza, por tek Maria. Maria gjithashtu ka një histori që bëhet histori dashurie me mësusin e historisë që është dhe futbolist. Sportist. Dhe aty po, aty fisi e merë vesh, dhe aty ka një përpjekje nga e mëj vjetëri fisi me 2-3 mështetës vetë për të kërkuar logarisi, me thëmë. Por ajo... Ka një arsye shumë të fort në fakt sepse ata duan të ndërhyjnë. Ka shumë fort. Është një arsye që do të ishe në të mirën e... Në të mirën e saj, pa diskutim. Por ndërhyja është deri në një limit caktuar, sepse
ajo është në drejtën e vetë të dashuroj, dhe ajo e dashuron këtë mësuesin, pa më shumë se ai nuk ka ardhur në shtëpi për ta kërkuar, pa ajo shpreson se do vije. Por e quen, si thua, shumë anakronike që të detyrohet t'jap llogari për dashurinë e saj para një plaku 80 e sa vjeçar të fisit dhe e zaurohet si përgjigje pikrisht aty në pamundësinë, si thua, janë gjëra që ndahen në kohë, në është një në konfliktin e brezave, me sa duket fiton brezi më i ri. Po, edhe në rastin konkret ka një shpjegim logjik që pse se ata nuk janë një fisë i dhunshëm dhe arbitrar, domethënë, dhe bile fakti që kanë nxjerr gjithnjë vajza të bukura, kanë në sjelljen e tyre reflektohet dhe fati i femrave të mëparshme nga ky fisë, sepse ka qenë një vajzë që ka sakrifikuar, kanë ushtruar dhunë njerëzit e fisit për ta martuar në njërë arbitrare largë dhe e dinë se i kanë shkaktu një dramë. Libri është një histori tragedie, por linja e dashuris në libër nuk është e papërfillshme, sepse i dashuri i Anjezës, Davidi është vazhdimisht në kohë i pranishëm. Në fillim mirë fillë si i dashuri, sepse kanë një lidhje, pasaj ndahen, por prapë se prapë a i është gjithmonë aty rrotull, e takon erë pasere, flasin erë pasere, shikon a i vëzhgon vazhdimisht erë pasere është a i që rëfen. Ju thatë që Davidin e kam njohur, pra e keni ndërtuar, mbi një model. Davidi është dikush që e pëlqen shumë artin, e pëlqen shumë letërsin, ka një marrëdhënie shumë fort me letërsin, lexon, dhe ju ka pasazhe të tëra këtu që ju shpjegoni lidhjen e tij me letërsin, ose shpjegimet që ai bën librave të caktuar, me të cilat ai përpiqet t'i jap përgjigje pyetjeve të veta ekzistenciale. Ky është një njeri i lirë në fakt. Brëndësisht i lirë. Çfarë bën të lirë? A kërkoni t'ia vishni letërsis me cilën ai ka lidhje lirin që personifikon? Ai është një personazh, siç e thatë ju, siç edhe unë kam thënë për intervista, që është pjesërisht real, është një shoku im. Natyrisht që unë i kam huazuar dhe disa gjëra të mia, sepse ai është një miksim midis personazhit real dhe jam dhe unë herë pas herë aty. Pasione për letërsinë është. Por edhe ai ka qenë një, është edhe ai, por do thojë aq sa isha unë, por është edhe ai dhe si thua shkërkon të kletërsia kishtë gjetur knajsin e jetës, nuk është ishte vun kërkim një gjëje që shkoja gjeti të kletërsia. Aje kishtë, ishte një ledzus që i lumëtur. Dhe thelbesisht, ledzusi, si me thënë, ledzon për të qeni lumëtur. I lumëtur kuptimin e gjërët fjales, jo thjesht i knaqër, për dhe i trishtuar, për i lumëtur si i trishtuar. Për të provuar emocion. Emocion, për të provuar emocion. Dhe aje e ka, që me thënë, është një ledzus, se që delë aty, por duke qenë ledzus, e me ndonë më shumë se sa tjeret. është një gjimnazist që s'ka rritur shkojnë shkollë të lartë. Dhe është në, si thua që është i dashuruar me Anjezën, po ka një pytje të madhe që qëfar të bëjmë me dashurin e vetë. Dhe kjo është pytje e madhe që edhe sot është pytje aktuale. Sepse përgjigja më thjesht, dhe më thënë që vjen edhe nga një zgjidhje Deus ex machina po qymne është që ti dëshëron duhet përfundosh me te. Po ku? Nëse ta ndërtojmë jetën, dhe më thënë, ati i duket si kur vendi i vetë nuk e bën dashurin në kuptimi që ta finalizoj. Martesa, e ka një koncept për martesën, dhe më thënë, një koncept vetën që shpalosën libër, naturisht që është në kundështim me vlajnë e ti që sepse realiteti ka prodhuar dhe shembullin e vllajt tij që është martuar dhe ka 5 vajza dhe ashtu mbijeton me 1000 mundime për të mbajtur vajzat bashkë me gruan e vet. Kurse ky edhe për shkak të një koncepti edhe estetik që ka për jetën, i duket si një shumë e panatyrshme që ti kërkoj dorën Anjezës, domethënë dhe ku ta qoje, me se të jetojmë, domethënë a ka fat dashuria në një Në një kafaz, në një kafaz, mund themi. Dhe prandaj, ai është në kërkim të një përgjigje për këtë pyetje dhe prandaj arratisë, se ky i largohet nga Patalana, shkon fjerë dhe motër, dhe në kërkon rrugdalje dhe por nga ana tjetër, shikon që Anjeza ka projektuar një të ardhme që e te i kalon këte. Dhe nuk do t'i bëhet barë, për faktin që se ka qenë në dashura vetë, për faktin që ka kryer marrëdhënie edhe seksuale me të, dhe si thua për herë të parë Anjeza ka shkuar me një burrë me të dashurin e vet,
me Davidin. Ky shikon që në evoluimin e ngjarjeve, domethënë Anjeza ka projektuar një ëndër që e ka përcen këtë. Dhe pak a shumë fillon dhe mendon me shumë të drejtë, sepse prandaj është një tip i veçantë. Ky po i bëhet barr, duket sikur po i bëhet barr kësaj me atë që është një njerëz që jo vetëm barr, por ai ka dhe frikë nga ka dhe frik, disniveli që do të edhe nga kjo, po mbi të gjitha edhe se s'mund ta ndihmoj për asgjë. Megjithatë, e gjitha është një marrëdhënie shumë fine, mendoj unë. Nuk e kam dhënë asnjëherë në mënyrë shumë kështu të prerë, në mënyrë brutale është. Në zhvillohet një lloj fluiditeti e gjithë kjo marrëdhënie. Dhe si më bëhet një ndarje gati-gati, dhe me thënë, ndodhë vetë ajo ndarje, sepse ajo ndjek ëndrën, ky shkon në firë, kërkon që dhe të largohet nga teatri i vuajtjes vetë, sepse ky e përjeton me shumë vuajtje këtë gjë, por kërkon që dhe të shohë një perspektivë tjetër për jetën e vetë, që të japë mundësi, që të mund të dalë zotë jetës duke sa i ka kultin e femrës, dhe thot një mashkull, bilaja është kategorik, një mashkull nuk i lejohet ta përfshi në një aventur, femrën që do duke e përplas, dhe me thënë, në pikpytit të egzistencës. E me ndonë a i, dhe me thënë, dryshë nga i vlajtë. Davidi është në fillim të librit i lidhur me Anjezën dhe në fund fare a i ofron sërish dashurin Anjezës për ta shpëtuar me gjithë se këshin qërë një periudhë gjatë të ndarë bashkë dhe a i është ndarë për arsyet që ju sa po i përmëndët. Fundi librit më sjellë sërish në mëndje, si që thash pak më lartë, më sjellë në mëndje fundi në Ana Kareninës për më tepër, në gjarë i zhvillohen në një tren. Ana Karenina hidhet në rrotat e trenit sepse humbet dashurin. Pse nuk e shpëton Anjezën dashuria? Pse nuk mjafton Anjezës dashuria? Sepse ajo, si thua, ajo është një gjendje shoku psikologjik. Dhe është të shpjegueshme. Ne kemi parë këto kohë të fundit se si yjet e Hollywoodit e kishin akoma plag atë që tutorët e tyre, regjizorët, producentët i kanë përdhunuar. Mund të ketë plot prej tyre që nuk kanë vazhduar më për shkak të traumës që kanë pësuar nga përbalja me një lakmi dhunuse të pundhënësit apo të regjizorit apo të... Pra, yjet që janë shumë të pasura, me shumë emre, kanë plak. Këthejmë i tani në një fshat Lezhës në vitet 88, një femër e cila në atë ëndrrën e vet të pastër, shumë të pastër, domethënë pa pritur, detyrohet ta paguajë me këtë çmim, është edhe vetë ajo deri diku bashkëkrijuese e kësaj. Por përfundimisht kjo përgjegjësi u ngelet atyre që kanë abuzuar me pak pushtete që i kanë dhënë, ata që kanë atë pushtet, domethënë pushtetin e pushtetit, siç e thamë, të mundësisë për ta ndihmuar dhe ajo pa pritur bie në këto që unë e quaj kurthet e rishikimit. Unë këtu mund të kisha qërtuar Anjezën, dhe unë bile mund të kisha dhënë dhe zgjidhje tjetër, sepse kurthet e rishikimit janë mizore. Pra, kur them kurthet e rishikimit, kam parasysh se personazhi, ju, shikoni se si një ngjarje e jetës tuaj ju ka prodhuar një pasoj shumë të rëndë, dhe mbeteni brenda duke kërkuar se si mund t'ishte bën ndryshe, kur s'mund bëhet më ndryshe. Ka femrat forta që ndihmohen nga psikolog, nga familja, nga rrethanat, nga shok dhe shoqe, që arrin të dalin nga ky kurth. Anjeza ka këtë që ka Davidin që rikthehet si thua sepse ndjen një lloj përgjegjësie, sepse ka një episod që e bën, është një nyje që s'thuhet. Sa ata dy përdhunusit e saj, fillojnë e talën se e gjenë një femër, në nënë që se ka shku me një mashkull, dhe u vjen që di atyre, duket sikur i ka bën një padrejtësi, kjo vajzë nga Lezhë që nuk qenë ka e virgjër, edhe e përjetojnë me atë megalomaninë e tyre si një gjë të panatyrshme, si së qenë ka e virgjër kjo. Edhe kjo si dush i acaron edhe më shumë, edhe duket Davidit i përjetojnë sikur ky ka ndikuar, dhe me thënë, të ke drama. Gjen fajin e vetë, si do qoftë. Drama, Davidi gjen fajin e vetë aty. Nuk është faj. Në një farë mënyre, në thonjë. Gjen një arsye që tjetë akoma me afër saj. Me gjitha të... Pamërsisht se kjo e virgjërisë është një nga temat që une kam trajtuar gjëre gjatë aty në libër, dhe është një teme madhe edhe në kohën tonë kjo e virgjërisë. Gati-gati duhet i këthemi traditës hebreje
që e likuidojnë që në fillim, sepse është bërë si etiketë një veshje, dhe po e hoqë etiketën ra veshje, është një nga marzit e mdha, burim drama, por që është të trajtuar gjëre gjatë në libër. Nuk është se Anjeza nuk gjenë mbrojtje, Anjeza është në momentin kur nuk ka dalë akoma nga shoku psikologjik. Dhe paka shumë, dhe më thëmë, unë ajo kërkon që të harrohet, nuk është se ajo kërkon të vrasë vetën, dhe më thëmë, shumë fluide dhe kjo e vetë vrasës. Dhe ajo paka shumë merë gabon në një dozë të tabletave të luminarit. Letë mos i zbulojmë këto gjëra, letë i ledzoj të nxusi, në këndë vështrimin e vetë. Po të ka të tjerë që se kanë ledzuar e ndë, dhe ne pra ta më shumë si shumë të do flasim. Ishte kënaqësi që u pata në bibliotekë, zotë Zogaj. Falenderit nga ju, ju falenderoj edhe për leximin e librit, pikëspari. Dashur miq, falenderit dhe ju që na ndoqët në këtë bisedë me Preç Zogajin për librin Anjeza nuk u zgjua. Ju uroj lexim të këndshëm të librit dhe ju kujtoj takimin pas ardhës, pas një jave. Deri atëherë, mirupafshim.